Në kushtet e thatësirës së tej zjatur dhe vapës së këtyre ditëve, Drejtoria Rajonale e Vaditjes dhe Kullimit të Tokave Bujqësore Lezhë në bashkëpunim me pushtetin lokal po punon për sigurimin e sasisë mjaftueshme të ujrave dhe shpërndarjen e tyre në të mbjellat e fermerëve. Ndërkohë, në magistralin kryesor të Mjedes vërshon pandërprerë e gjithë sasia nevojshme ujit që furnizon për vaditje mbi 11.000 hektar tokë bujqësore në bashkitë Vaujdes, Lezhë dhe Shkodër. Këtu jemi në Mjedë. Ky mes nesh është magistrali kryesor që furnizon dy kanale të tjera, kanalin Mjedë Kosmaç dhe Mjedë Kodër. Magistrali kryesor furnizohet nga liçeni i Spatharit. Kanali Dega kanalit Mjedë Kosmaç për themi, përshkon rreth 6900 hektar sipërfaqe tokë bujqësore, duke përshkuar fshatat e Barbullushit, Beltojës, Daqit Bregut Bunç, deri në Darajat. Dega kanalit Mjedë Kotër përshkon gjithë fushën e Hajmelit, duke arritur deri në zadrim të Lezhës, në sipërfaqe rreth 4000 hektar tokë. Qelësi i suksesit të kësaj pune, por nuk është thjesht fudja e ujit në kanalet magjistralet kryesore, por shpërndarjen e tokat bujqësore dhe përdorimin e këtij uji nga fermeret. Përmend këtu bashkëpunimin që kemi pas me bashkinë e Vaujdes, ka qenë një bashkëpunim perfekt dhe sot, domethënë, është arritur që në çdo sipërfaqe të Vaujdes të kemi ujë për vaditjen e kulturave bujqësore. Gjithashtu edhe në Zadrim është bërë një punë mirë nga bashkia Lezhë, pasi ujë shkon deri në pikën më të fundit në Kotër dhe gjithë sipërfaqja ose një pjesë e konstituishme sipërfaqes të tokave bujqësore të Zadrimit marrin ujë për vaditje. Siç bën të ditur përgjegjësi i sektorit të bujqësisë Jak Pacani, në bashkinë Vaujdes, fal një bashkëpunimi perfekt me drejtorinë e kullimit të vaditjes, u rehabilituan afër 80 km kanale të dyta dhe 17 km kanale të para, duke rritur kapacitetin vadites me 35% dhe fut në ujë afër 7000 hektar tokë bujqësore. Aktualisht, po vadisin fermeret e gjithë fshatrave të kësaj bashkie. Në gjithë fshatat ka shku ujë dhe po vaditet edhe në ato vene ku nuk është vadit me vitet e tana, si që është kukli, që ne sot kemi 3 pika të shpërdarjes ujë. Po kështu edhe në hotën, që nuk ka shku asiherë. Në ranzat bushatit, që s'ka shku asiherë, ne këna riparu një kanal 1 km e 600 gjatë, dhe aty sot ka ujë dhe po vadisin gjithë fermeret. Puna e mirë e bashkëpunuese mes drejtorisë rajonale të vaditjes së kullimit dhe pushtetit lokal po ndikon pozitivisht në përmbushjen e pritshmërive më sensibile të fermerëve për vaditjen e kulturave bujqësore në këtë periudhë thatësire.